Shëndetje gjithë dhe mirë suri këtit me një video 3. Unë jëmë Donar Krasniqi edhe kena fillu me video nga sot. Këtu për masë kemi Donat Bukërushin. Jëmë Bukërushin. Nga ka vjen? Nga vim Pelipjari. Dhe dhe sot kena me shku në Uhër. Kja Pelipjanit, he, ai gore për bëj. Sot kena me shku në Uhër. I kemi një photoshooting me qiftin e mrekulueshëm, Egzonin dhe Ernesën, të cilët po fejohen së shpejti. Kështu që erdhëm këtu e morë Egzonin. Aba. Që ploki, që ploki, që ploki. E shti i rakja dorë. Ti qip. Ti qip. Jo ma të lanë. Egzonin ka posë morën me kertë vetin. Po qash kohë nga fokë. Shumë nga fokë në vest e kam dy guma i në vest. Që që veqë? Ua që ja pas ka shki guma. Kuja ki të radhu? Fej në lukë? Ka, far guma të forë, ta amishet? Shurek, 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 shurek. Amishet që të guma? Ka, ha. Amishet, për dhe të erë t'i blej. Vesh mi kollë për 14 maj, aso është daj? Për një maj, mërë. Shitet BMW-ja, është nishe, e cëllit vit është dënartë? 2014, ndukët. Me pak pore o shes, valoj pu. Do me thonë BMW është në gjendje të regullt. Nuk ka nëjë sen të prisht. është komplet në gjendje të regullt. Ty në visa këve. Pasë në vore gjepqusa në Filip. Kjo dhe gjepqusa bish. Me pas linë kjo në vanë të gjepqusa, kur së të kish njëftë ato? Isa qosa bina është taj. A, po, në më falë. I ka i tje bjete? Më zëqinës. Ako nëj, te ishë nëjë se mërë? Hajtë prezantë të bjë, hajtë prezantë të për videa. Po një me një pionit. Përshëndetje popullotës doshtën dhe civile. Sëtë me 27 në ura dhe 10 27 me në dze, unë nësëm për jurës 8 sa boj që e kena po plan, unë nësëm për në uhër. Në bas gjitha ty në hjeka e sprova të allohë që i patëm, njënë harrej telefonin, një dëza e pore dytë, tjetëri pacienti jënë, a i fotografi, s'ko vakcina, dhe e bu një testin, ta ne kish kop një fotoshëting, e të je, telefonat pa bateri, a i tjetëri telefon hesh, e ka arru në shtëdje, zdi e burë, qka u bu kështë, anë ka në emperenia, qka u bu zdi. Ku dhe një më njësi u kështë? Ku dhe një më njësi, unë e le me kemë gjithë shka në regull, me duza, pa. Pas vakcinat si ka. Ku e ki telefonin? Tjetërin? Skrat, tjetërin. Tjerë ketë në shpekër një 4, 5, se në bëtën menojnë që për livdojnë apo jo, veç në shpekër. Në automobil shopping kemë krejtë. Në la pa. Ja, në në shpekër. Ka unë shpekër dhe sa të. Këto birë. Këmë të bongre. Këj pacienti tjetër. Çop. Na ka flet pacienti. Ua, pacient! Dik, njerin qëm, në klejës, dhe shtë i gullë po. Ket, në klejës, a që gullë në kytë të plenë. A shpërë dhe vatë më lojë në këtu vëllojë. Vesë në që gullë në mi galu. E, të këshyrëm që ka për në asilë tjetër kje rrugë. Galu ku finin. O, këtë gjori pështoj, dulja është një gjëzoj. Të ujda jashtë me një gjëzu, për të ujda jashtë me më falëcu vaksinën. Bravo, shumë e dhënë t'je më sësi. Teme. Slajt. Lëmë baba. Në tritë kuqë. Kë
zari nia e Kosilvës, shumë gatë kanë mërnu. Jo, Kosilvës, u, ka, ka. Kjo është një ndërta që ka mërnu mas goti. Pa, ka kësë metë, pa e përcilë që të tjoni në demë përbora që e kam, kemi a përcilë, edhe të fushere që i kina të njëmë shumë këto. Na të elim telefonin, telefonin shë pas konë që të mrena. A përshe. Qa benini populate dhe është me qanë kjena të bëj puna. A përshenit tani thëni ju vëlla dhe në urte i kullat, ju vëllu i letë nuk e kemi hirë. Mes të nderuar, sa për kaluam edhe një tjetër, por pyetja për sot ishte se me kënë ka qenë e gëzënin e Mavruv. Hale në... Kërë mërë kjerën për shumë ka morë? Je bjesht e kjoj pas ka dy guma. Ja bjeti pa guma. Ku pët mire pas ka. Qërë nga pacientat. Qërë kjo zëmbi këtë. Kjo që zëmbi rënë. Qërë e s'ka flejt qartë. Dhe në të së flejt. Qërë kjo kjo zëmbi këtë. Këta janë ata njerë që dhujnë na bëjnë Allah të në kuën kur qëshë rrugës. Bajo, bajo! Pra ardhëm gjithasht në një hotel, restorant, me qira. Dhe qifti këtu fillen gjithka. Jënë të e pika një, këta se thënë si janisë, më lëtë na fëtëve pa një. Thamë na e ju e nja kem një pru këtë, ta është qka bëni jë. A nëzirëni, asë nëzirëni. Për momentin së ta është jena në Izgrev, e një hotel në Strug. Këta orë që të mi bëtë fëtë, e pas ka një pomi fantastike. Së të menzit pak si në ka ljot ula, në ka tërë. Jena njësë për jurës dhejtë. Ura është 2.55 me mendzi për pomje. Tile shikues të doshur, më në fund filluam edhe fotosesionit. Kjo është qifti dhe kjo është egzoni me shikimin e ti vrasësarë. Na vjen dita edhe neve. A të do një për doshte? Që edhe lejmi pëtë e një këri, dërë, dë natë t'i ka pëtë e. Qërë, shtë, shtë, shtë. Pa, mire. Qëto, ne këm punën matë letën. Se e poshë të blizër. Këm punën prapë matë mirë, pëse se... Vesh, behind the scenes kom i gjeru edhe... The love story që atë i pak. Fajnë dirit. O një maj respektu mi këtës. Këp, pala, me këna lëmë si kesë, atë. Qifti Venedikus këta. Këtë qilin e. Këtë që të pa funë. O jo thashtë në jem boba. Në zë bëlla fërt. U së paska nevoj. Dë me thonë, ta në jemi në mak. Do të si i bjerë. Në zë bu. Dë me thonë. Ave një lejve. Qa? Ta ne jemi në rrugës për të shkuar. U e nalje se këpiroj të mi, se që të. Ta ne jemi duke shkuar rrugës për tek uheri. Isë për shkuar. Isë për shkuar. E këm bujnë një fëtë fërtë mirë. Stash e qes. Ta po të bujnë hajgore me mukë, ma bujnë si ata TikTokit. Ata babgjysha që qesin për të shkuar. Lëtële, heke të uren. Që ke babgjyshi ju, në qëre? Qëna e babgjyshi? Jo, jemi së, ju e ty. I dë. Jemi ju. Edhe ati në përporës. Si pap gjysh e bo? Këtu e kemi edhe sahitin me veti. A kjo është sheqa, a kjo është sheqa. Kjo është sheqa. Bashë si sheqa, kërë pa të vesh njerë që është. Kjo është njerë. Sheqa karamurat. Sheqa kanacet. Për të gjithë qytetarët e qytetit e Strugës, së Bukur dhe të Lasht, i përshëndesim shumë nga zemra felsisht, ata të orit. Shihemi. Pro, tani më rritëm tek qyteti i Urit. Edhe
Ti bim kësaj dhe. Edhe që tash e këshyrën paka shumë që shtetin që shduhet. Fillojna me disa sekuenca. Monastirin e Shanaunit. Ue, farë vendi këka. Vendi këka. Po, ti që ke rrëm gati qëta. Vendi këka e mirë këka. Që këka qëta në vejtë. Që këtë tujlet. Qaj bjen që këtë tujlet. Ua, mu i mundru qëta. Qaj bjen tujlet. Ma që do një zlem. Kofëm dhe u këtë. Thon, që e krejtën photoshootingun për sëtë. U mbledhëm të gjithë. Edhe ishte një rrëtim shumë. Qysh keni kalu? Super. Ku s'ka ku e qenë më mirë. Vec që e këna po të bëve në lem që i ka kërot 200 në thejë. Sa të bëve nga bëve? Na u gatu të erneje, sa pa. E vla pak ju për shumë. Ola ma zi. Më dojë këtë ma shumë në uka tu të këzënë, nëse sa rënesa veç. I folit kësa jere. Qa ty sa shumë porit ishin. Që i këshin gju? O, mirë me mbleo sash. Ku me di qëfar e ko, të një qëfore. E. Qa për bise dhe nej. Që të gjarpë nej kish. Ti që kem rana? Dolin që është atë ba. Aaaa, ju tuta, ku po përdi mund tuta. Për shkru në mës prek me dur. Saj, dyshpom, jo shumë fantastike. Së tashti që isëm dhe pjesë madhështore.